Më thuaj çfarë shenje ke, të të them çfarë femre je, çfarë fati që mund të kesh. Secila nga shenjat e zodiakut ka karakteristikat e veçanta, ndërsa për shenjen tuaj, zbulojeni më njëherë në këtë video të Publialp. Dashi, ju keni lindur me një zjarr të jashtëzakonshëm i cili ka një vendosmëri që mund të udhëzoj. Këto tipare ju japin një nivel të jashtëzakonshëm të fuqisë që keni. Për ju të dashur desh, duke njohur këtë situatë, ju i rezistoni të ndihmit për ta përdorur këtë fuqi mbi të tjerët në disa situata, duke përzgjedhur që mund të ruani një nivel tepër të lartë respekti për atë që ju rrethon. Demi. Për femrat e demit, kur përqendroheni në diçka, asgjë nuk ju ndalon. Ju e dini se çfarë doni dhe nuk keni frikë të guxoni të bëni një të ardhme perfekte. Binjakët. Femrat e binjakëve, ju jeni një shembull dhe mrekullie vërtet, duke sjellë ndonjëherë një buzëqeshje për të patur një dhomë sa më shpejt që të hyni brenda. Kombinimi i personalitetit tuaj magnetik, buzëqeshja juaj e jashtëzakonshme dhe dhurata juaj e çmuar do të jetë gjithçka e adhurueshme. Gaforia. Femra gaforre. Jetoni jetën tuaj duke dhuruar emocione dhe energji pozitive çdo ditë, kështu që ju e konsideroni një grua kaq të ndjeshme dhe të dhemshur. Ju ndoshta jeni nëna e të gjitha atyre që ju doni dhe kjo mund të ndodhë dhe jeni një ëngjël mbi tokë. Luani dhe femra Luan. Jeni e fuqishme, e sigur dhe e motivuar. Ju dini se çfarë doni në jetë dhe nuk doni të lini as kënd apo asgjë të pengoj të ardhmen tuaj. Si një udhëheqëse e natyrshme, ju mund të bëni gjithçka që duhet për të qenë të suksesshme në gjithçka që bëni. Femra Virgjëresh. Pavarësisht se vendosni të shihni një material ndryshe, një forcë apo dhe dobësi, ju mund të jeni perfeksionist i pabesueshëm. Ju vendosni plane jashtëzakonisht të mëdha për veten dhe për të tjerët. Shenja e peshores femër. Ju jeni krijuar në një jetë e ekuilibri dhe harmonie, dhe përparësia juaj kryesore është të siguroheni që të mbani pavarësisht kaosit dhe konfuzionit të gjithë botës përreth jush. Kjo përfshin jo vetëm jetën tuaj, por dhe ekuilibrin e jetës atyre që ju rrethojnë. Akrepi, femra akrep. Nuk ka pasion më të madh se ai që gjendet në zemrën e një femre akrep, por keni shumë kujdes. Pasioni juaj është forca më e madhe shtytëse, por gjithashtu mund t'ju verboj, duke u bërë atë që është në dobësinë tuaj më të madhe. Kur dashuroni, ju doni shumë dhe kur nuk jepni më pak se 110% të vetes. Shigjetari dhe femra shigjetar. Në fakt, shigjetarët e kanë të vështirë që të bëjnë një zgjedhje, por janë shumë optimistë dhe mund të gjejnë një zgjedhje të artë në çdo situatë, e cila është tepër delikate. Britsjapi dhe femra britsjap. Duke refuzuar të ndikojni nga stresi i përditshëm, ju përgjigjeni për të gjitha gjërat të cilat ja vlen të përpiqesh në të gjitha vendimet në jetën tuaj, bazuar në logjikë dhe fakte. Kjo gjë ju ka bërë që të konsideroheni si një individ të jetë logjik. Ujori, femra e ujorit. Ju keni një karakter dhe veçantia juaj është individualiteti juaj i cili ju bën që të dalloheni dhe të personifikoheni nga pjesa tjetër e botës. Kjo është diçka që ju e konsideroni jashtëzakonisht të rëndësishme dhe keni një forcë të paimagjinueshme për të zgjidhur plagët dhe hallet e personave në nevojë. Peshqit dhe femra e peshqeve. Një ndrimtar e vërtet si ju mund të ketë një vizion të bukurisë dhe madhështisë të botës dhe të vërtet mund të besoni që të jeni një ndër femrat që keni fuqinë që të bëni këtë vizion realitet dhe të keni të bëni me një zemër të mirë dhe me dashuri. Ju jeni tepër i ndjeshëm si një individ dhe tepër mund të lëndojeni lehtë, por sërish brenda mund të keni një dashuri që është kaq e fortë sa ju nuk doni të njihni lot dhe dhimbje asnjëherë në jetën tuaj. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe.